Revista Shkencore Kulturore Univers, viti 2003, numër 4. Krahmamut Pashbushati, Bualli I Shkodrës, nga Olsi Jazigji. Konteksti historik. Shqipëria e shekullit të 18 ndahej në dy grupe dialektike, në Gegët që rronin në veri të Shqipërisë dhe Toskët e Jugut. Ndarja e shqiptarëve në Gegë dhe Toskë është vazhdimi ndarjes historike të ilirëve me epirotët. Dhja ndarëse mes tyre dy grupeve është Lumi Shkumbin, qyteti më I rëndësishëm I Shqipërisë së Veriut në periudhën osmane, ashtu si edhe për ilirët e lashtë ishte qyteti Shkodrës, I cili njihet si Skutari nga Romakët dhe Uskudar nga Osmanët. Shkodra është qyteti ku ilirët e lashtë I rezistuan kolonizmit Romak në udhëheqjen e mbretit Gent në vitin 168 para erës sonë. Në kohën e Pax Osmanikës, Shkodra ishte një nga sanxhashet më të mëdha Osmane në Ballkan. Ky qytet u bë pjesë e shtetit Osman në vitin 883 ose në vitin 1478 para erës sonë, kur Sultan Mehmet Ali Fatihu dëboj nga qyteti sunduesin e ti Venedikas dhe jala kombandën e qytetit një shqiptare që quhej Koxha Jusuf Beu, nga cili rrodhi edhe familja e Bushatlinve që udhëhoqi këtë sanxhak gjatë shekullit të 18 dhe shekullit të 19. Sanxhaku I Shkodrës ndahej në 6 kaza, nga të cilat 5 ishin shqiptare dhe 6 malezeze. Malizi, ashtu si kurse njihet në turqisht Karabdaku, ishte bashkuar me sanxhakun e Shkodrës në mes të shekullit të 16, kur sunduesi I tij Skënderbeu, pasardhës I familjes Cornojevićeve, vdish Malizi, që ndroi në juridiksionin e Shkodrës deri në fund të shekullit të 18, kur rebelet malezez vran pashën e tretë të dinastisë së Bushatlinëve, Karamahmut Bushatin. Pas vdekjes së Karamahmutit, Mali I Zi u rebelua dhe u nda përgjithmonë nga juridiksioni I Shkodrës. Nga vitin 1757 deri në vitin 1831, sanxhaku I Shkodrës u sundua nga një familje e fuqishme shqiptare. Kjo familje, me që rrithe edhe nga fshati Bushac në dalit të Shkodrës, u njohë si familje e Bushatlinëve. Në kota Evilja Çelebiut, ajo ishte njohur si familja e Bek Ogluve, apo e bive të Jusuf Beut. Kjo familje nëzori 5 pashalar gjatë sundimit të saj 73 vjeçar mbi Shkodrën, Mehmet Plakun, Mustafën, Karamahmutin, Ibrahimin dhe Mustafën e dytë, të cilët e shtrin pushtetin Bushatlinë në Shqipërinë e Veriut dhe të Mesme, në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi dhe pjesës së Venecias Dalmate. Secili nga pashallarët të Bushatlinë të lartë përmendur ushquan për tri mëri dhe aftësi të larta në administrimin e sanxhakut Geg. Ndërta Mehmet Bushati dhe I biri I tij Ibrahim Bushati arritin që të zënë poste shumë të larta në sistemin Osman. Mehmet Bushati, që është edhe themeluesi I pashallokut, arriti të bëhet kapudanti derja I flotës perëndimore osmane. Gjatë luftës ruso-turke të vitit 1768-1774, ndërsa Ibrahim Bushati arriti që të bëhet bejler dhe vali I Rumelis nga vitit 1804 deri në vitin 1806. Ai dha një kontribut të veçantë në shtyrjen e terrorizmit serb të drejtuar nga Gjorgj Petrovicit, të njohur si Karagjorg, në Serbi dhe Ballkan. Pashalloku I Shkodrës nën Karamahmut Pashbushatin. Karamahmut Bushati erdhi në pushtet në pashallokun e Shkodrës në vitin 1776, një vit pas vdekjes të babait të tij Mehmet Pashplakun. Përpara tij, Shkodra ishte qeverisur nga I vëllai I tij Mustafa Bushati, sundimi I së cilës që I pasuksesshëm. Karamahmut Bushati ishte një djalë me temperament të egër dhe rebel. Ai mendohet të ketë lindur në vitin 1155, sipas Hijretit, apo 1742 të erës romane. Duke qenë luftëtar I Zotit, ai u shpërblye me titullin Pasha dhe Sultan Mustafa I III, kur ai ishte vetëm 18 vjeç. Këtë shpërblim, Sultani dha Karamahmutit, si shpërblim I trimërisë që ai tregoi në Greqitë së bashku me vëllezërit dhe të atin, duke shtypur rebelimin grek të luftës ruso-turke të vitit 1768-1774. Kur u bë sundues I Shkodrës, ai ishte vetëm 20 vjeç. Ai besoi të jetë martuar 5 herë, por pa mundur që të ketë trashëgimtar. Emri I vërtet I Karamahmutit ishte Mahmut Bushati, por në jetën e tij ai u njoh si Karamahmut.
duke mos i shëndruar disa përkthimeve të gabuara që disa historianë shqiptarë kanë bërë termit kara, që Mahmud Bushati kishte, që japin aludime për kuptimin si trim, kurajoz e të tjerë. Kuptimi i vërtet i kësaj fjale ka qenë i zi. Arsye për këtë nofk që i është vënë Mahmud Bushatit, do të ketë qenë pamje e tij fizike, por nofta kara në arealin osman të shekujve që ne po trajtojmë, ka qenë një term mode që kanë mbajtur shumë figura historike osmane. Në kontekstin ballkanik, ne mund të kujtojmë për shembull rastin e terroristit serb Gjorgj Petrović, i cili njihet si Karagjorgj. Gjatë sundimit si pasha i Shkodrës, Karamahmudi pati periudhe të gjata luftrash me armiqtë të tij shqiptar dhe të huaj. Nga konfliktet e para që ai pati më njëherë pas marrjes së sundimit të tij në Shkodër, ishte ai me Ahmet Kurtpashën e Beratit në vitin 1778. Ky konflikt me pashën Beratas ishte rrjedhim i armistisë që pasha Shkodran trashëgoi nga jati Mehmet Bushati në lidhje me konfiskimin e mallrave që ky i fundit i pati bërë pasurisë si një tregtari Beratas në emër Dimitër Beratit. Por ky konflikt pati përfundime të mira për Kamra Mahmutin, sepse porta e lartë mori anën e tij në këtë mosmarrveshje dhe shkarkoi Ahmet Kurtpashën nga posti i tij në Berat. Nga ky shkarkim, Karamahmuti arriti të instaloj vjerrin e dëbuar më parë nga Tirana si bej të Tiranës. Megjithatë, sukseset e Karamahmutit kundër Ahmet Kurtpashës nuk zgjatën për shumë kohë. Dy vite më vonë në këtë konflikt, porta e lartë mori anën e pashait Beratas për të ndryshuar sërish anën gjatë luftrave civile që dy pashallarët kryenin kundër njëri tjetrin në vitet që rodhën. Vënja nën haraç e rajave malezese. Megjithse konflikteve të brendshme në Shqipëri, shqetësimi kryesor për Karamahmutin ishin malezezët, edhe ishin marrë një priftëri për Vladika, Peshkop, të tyre që nga viti 1782, famkeqin Petër Petrovic Njëgoshin. Për më tepër që nga viti 1780, kur Vladika Sava ishte peshkop i Malit të Zi në mes të Rusisë dhe Austrisë, ishte projektuar një skemë urryer antimuslimane. Kjo skemë që pati si iniciatore Katerinën e dytë të Rusisë dhe Jozefin e dytë të Austrisë, u njoh me emrin skema greke. Sipas këtij projekti, austriakët kishin planifikuar që t'ju merrnin osmanëve Vllahin, Serbin, Bosnjën dhe Hercegovinën. Tokat e tjera të mbetura nga shteti osman në Europë, domethënë Shqipëria, Bullgaria, Rumelia, Maqedonia, do të bëheshin pjesë e një perandorie greke që do të kishte Stambollin si kryeqytet. Nipi Katerinës së dytë, Konstantin Pavlovici, do të vihej despot i saj, por Karamahmuti, ashtu sikurse edhe zyrtarë të tjerë osmanlë, arritën që të dedikojnë planet ogurzeza austro-ruse kundër Shqipërisë dhe planet e cytjet që ata i bënin malezezve kundër sunduesve të tyre shqiptarë. Në janar të vitit 1784 në pashallokun e Karamahmutit, kërkoi strehim politik një kolonel austriak që dezertoi Jozefin e dytë. Me që pashaje pranoi kolonelin në sarajet e tia, ky fundit e informoi atë dhe sovranin e tij në Stambol mbi planet ogurzeza që Vjena po thurte kundër Devletit. Koloneli austriak e parlajmëroi në veçanti pashën Shkodran mbi planet që Vladika, i Malit së Zi, kishte thurur në Vjenë me Jozefin e dytë, kundër Shkodranëve. Ky fakt mjaftoi për ta kthyer pashën Bushatli kundër malezezëve. Pasha e Shkodran dërgoi ekspeditat e para kundër terroristëve malezez, u vran disa prej tyre dhe kokat i varën në kalanë e Shkodrës. Babilali, që kënaq me veprat e Karamahmutit dhe shpërbliu vëllain e këtij të fundit me postin e Mutesarrifit të Orit. Megjithatë të ndëshkimeve që pasha Shkodran ju bëri malezezëve, ai nuk mundi që të rinte i qetë përballë agresioneve të pandërprera që ata kryenin kundër popullsisë shqiptare pranë Malit të Zi. Për këtë ai u detyrua që të përgatisë ushtrinë e tij kundër shpuzës që ndodhej në kufi me Malin e Zi në nëntor të vitit 1784. Ushtria Bushatase mashoi kundër shpuzës në shkurt të vitit 1785. Pasha i Boshnjan që zotëronte shpuzën i friksuar nga ushtria shqiptare, dezertoi nga kalaja e saj përpara ardhjes së Bushatasve. Ky akt i lejoi pashës që të hynë në shpuzë në pashe dhe më pas të ndëshkoi terroristët që ishin në atë zonë. Pas kësaj fushate, ajo kthye në Zadrim, ku së bashku me oficerët e tij vendosi për planet e ardhshme. Përpara se të bënte ndonjë veprim kundër malezezëve, në 21 mars të vitit 1785, ai mori gruan e tij të dytë, të bijen e Ibrahim Bejut nga Tirana.
Në të njëjtën kohë, ai hyri në negociata me disa fisa maleze, të cilat i kërkoi bashkëpunimin gjatë fushatave që ai planifikonte kundër malit të zi. Si rjedhoi këtyre negociatave? Në 18 prill të vitit 1785, aty u nënshkrua qyteti Venedikas i Pastrovicit, peshqit të cilët erdhën dhe i dhan besën duke kërkuar të bëhen shtetas osman dhe të mbrohen nga një kundër Venedikut. Ata i treguan pashës gatishmërinë e tyre që të pushtonin për ato qytetet Buduas, Kotorrit dhe Kastelnuovës. Kushtrimi për luftë që pashai u kërkoi shqiptarëve kundër malezezëve që po ndihmonin planet austro-ruse në Ballkan, i çoi këta të fundi që të vinin nga Shkodra, Tivari, Malsic e Shkodrës, Dibra, Gjakova, Peja, Tirana e të tjerë. Kjo gjë i friksoi malezezët jashtëmase. Guvernatori i tyre Joko Rodonishi në maj të vitit 1785 dërgoi në Shkodër kushërirën e tij Jovo Popovin, që lutej Karamamutit të ndalojë sulmin e tij kundër malit të zi. Pasha i Shkodrës ju përgjigj malezezve se ndëshkimi do të ndalohej vetëm nëse ata do të jepnin atij pengje nga familja e Njegoshit, të paguanin haraçin e vonuar për 16 vitesh dhe përfaqësuesit e tij të udhëhishnin malin e zi. Për malezezët e mbledhur në 9 qershor të vitit 1785, pranuar që të jepnin pashajt Shkodran vetëm një pjesë të haraçit të vonuar. Dhe asgjë më shumë, në shkëmbim të kësaj mosbindje, pasha ju premtoi atyre një vizitë të shenjtë. Në 13 qershor të vitit 1785, ai u nis nga Shkodra me 30.000 ushtarë dhe kalorës që mbanin me vete tre topa dhe sulmoi malin e zi. Luftimet që filluan në 18 qershor vazhduan deri në 22 qershor të vitit 1785, ushtrit shqiptare hynë triumfalisht në Cetinje. Aty ata shkatruan dhe dogjën bazat e terroristëve malezez së bashku me manastirin e Cetinjes. Pas 4 ditësh luftime, malezezët ju bindën Karamamutit dhe i dhanë atij haraçin dhe pengjet e nevojshme. Pas nënshkrimit të malezezëve, trupat shqiptar lanë Cetinjen dhe u drejtuan për në Shkodër, duke kaluar buzbredetit Adriatik në përzotërimet venedikase. Me këtë rast, porta e lartë i fali pashës të gjitha mosmarrëveshjet dhe citë më pashme me Stambolin, por gjatë kthimit për në Shkodër, Pastrovicasit, që më pari kishën premtuar bindje Karamahmutit, e shkelën fjallën e dhanë. Pashës shqiptar ishte kërkuar në fakt që më parë nga miku i tij Kapetan Pash Hasani që të sulmonte sundimet venedikase në Adriatik, në mënyrë që të provokonte luftë më të kundërpërgjigje të konfliktit venedikas me Beun e Tunizis, dhe tani rasti ishte i volitshëm. Për këtë arsye Karamamut Pasha vendosi që të tregoj forcën edhe mbi venecianët. Për këtë ai vrau provokatorët venedikas të Pastovicit dhe kroi sulme ndëshkuese në të gjitha zonat përreth. Pas kthimit në Shkodër, Karamamuti në bashkëpunim me Mutesfar Rifin, Erit Delvinës, Ali Pash Tepelenan, vendosi që të sulmonte Elbasanin dhe Beratin. Lufta kundër tyre qyteteve bëhej në përgjigje të shtyrjes që Ahmet Kurt Pasha e kishte bërë Sulejman mbi Vërlaçit, që ndante motrën e Pashës që ishte martuar me Vërlaçin. Fushata që Pasha Shkodran së bashku me Ali Pash Tepelenan nisën kundër Elbasanit dhe Beratit, shkoi mbar në fillim. Sulejman mbi Vërlaçi, i friksuar nga marshi bushatllinjve, pranori që të rimartoi me motrën e tyre dhe ta mbylli mosmarrveshjen pa luftë. Si rjedhoi, Ahmet Kurt Pasha u detyrua që të përballet i vetëm me sulmet e dy pashallarëve, por fushata e Karamahmut dhe Ali Pashës kundër Pashës Beratas nuk arriti që ta largoi Ahmet Kurt Pashën nga pushteti. Ky fundit, me ndërhyrjen e Venedikut në portën e lartë, arriti të binte Stambollin, që të dërgoj Kapudan Hasan Pashën që t'i kërkoj pashajt gej që t'i japë fund derdje si gjakut musliman. Por edhe kësaj kërkese, Pasha Shkodran mori nga zotimi i Kurt Pashës kështjellën e Beqinit në dhjetor të vitit 1785. Aty, e vendosin një binetje Mahmud Veun si Kuluk Qibash, dhe pas kësaj u kthye në Shkodër për të marrë gruan e tij të pestë, vajzën e Kahreman Pashës nga Peja. Ndëshkimi pabesive të venedikasve. Ndërhyrja e Venedikut kundër Pashës pranë portës së lartë e mërzitën jashtëmase Karamamutin. Për këtë spionin venedikas në pallatin e Pashës, padre Erasmo de Baño i spiononte Venedikut në 22 dhjetor të vitit 1785, se në pallatin e Bushatli nuk bëi fjalë përveç të dëshirës për të vendosur Venedikun nën haraç. Si rëdhoi e intrigave të Venedikut dhe Ahmet Kurt Pashës në portën e lartë kundër Karamamutit, ai, i vëllai i tij Ahmet Pasha i Ori dhe Ali Pash Tepelena i Delvinës,
ku shpallën rebel. Ata u rrëzuan nga postet e tyre dhe valiu i Rumanisë dhe Bosnjës urdhëruan që të zbatojnë urdhrat. Shteti Osman dëshmoi tronditje të reja ndër status qytetit e tij, në kohën kur Pasha Shkodran u rrëzua nga posti. Krimet ruse, në krime dhe rebelimet greke të shtyra nga Katerina e dytë, quan në Kojajushuf Pashën, guvernatorin e Mores që të shpallën Sadrazam, kryeministër në janar të vitit 1786, duke qenë mik i Kara Mahmutit, dhe në dieni të trimërisë Ali Pashës e gjatë fushatave Osmane në Balkan, a i falit të tre pashalarët shqiptarë në 5 mars të vitit 1786, dhe kërkoj divanit perandorak e që t'ju rinjo atyre postat dhe pozitat e më parshme. Me të marrë faljen nga porta e lartë, Kara Mahmuti vendosi të hakmerret me Venedikun dhe të vinte në Hallrach tokat e saj dalmate. Për këtë ai u nis nga Shkodra në vitin 1786 për në Podgoricë, aty mblodhi rreth 500 malësor malezez, dhe cilëve ju kërkoj bashkëpunimin e tyre gjatë fushatës që ai të të ndërmerte kundër Venedikut. Pasha i Shkodran mori një sër aksionesh kundër Venedikut përgjatë muajit prill të vitit 1786, por sulmi i tij final kundër tyre erdhi në fund të majit, ku në krye të ushtrive shqiptare i mashohen nëpërmjet Malit të Zi dhe Bosnjës. Duke kaluar nëpër qytet venedikase, si në Goshte dhe Rizanja, ai nënshkroi zotërime të shumta venedikase në Adriatik. Në shefitorie, ai dërgoi në Shkodër në 12 qershor të vitit 1786 10 koka venecianësh dhe rebelësh slav. Megjithatë, avancimi i Kara Mahmutit nuk u ndal vetëm në tokat venedikase. Trupet e tij hyn pas kësaj në Bosnjë, Kosovë e të tjerë. Avancimi i madh i pashait shqiptar e shqetësoi jashtë masë portën e lartë. Ushtarët e Kara Mahmutit konfiskuan në një rast edhe rrogat e jeniçerëve të Beogradit. Në një rast tjetër, Bejlerbeu i Rumanisë u ndalua nga trupet e tij që të shkojnë në manastir. Shumë kadin dhe belier dhe pashalar u ankuan pran Babi Alis e kundër ekspresionit të Kara Mahmutit. Disa prej tyre than edhe atë se Pasha i Shkodrës po planifikon të pushton të nishin Sarajevën, Selanikun dhe të shpallej mbret. Kishte nga ta që mendonin sa i donte të zëvendëson të vetë sultanin. Avancimi i Kara Mahmutit në për Balkan arriti kulmin kur ai rrethoi Sarajevën. Në këtë rast, Babi Ali e shpallja të rebel dhe urdhëroi Mehmet Pash Çaushollin që ta zëvendësoi. Megjithatë, vendimi kundër tij u vë në jetë në maj të vitit 1787, kur në Stambol u hapën zëra që shtonin se Pasha po planifikonte të sulmonte Adrianopolën me 25.000 ushtarë. Këtë zhurma vlete mjaft në Stambol për të nxitur thirrjen për luftë kundër pashait rebel. Për të ekzekutuar pashain rebel të Shkodrës, Babi Alia urdhëroi Mahmut Pash Edesliun. A i do të drejton të trupa që do sulmonin Pashën rebel, me trupa toksore që do vinin nga Bosnia, Shqipëria, Rumelia, së bashku me njës nga deti. Kara Mahmuti u hodh i pari në luft kundër sulmuesve. A i u largua për në Kosovë me 20.000 ushtarë. Aty së bashku me vëllana Ahmet Pashën në shkroj Pashën e Gjakovës dhe sulmoj trupat e Mehmet Pash Çaushollit në manastir cilin t'i theu. Në të njëjtën kohë vëllait i Ahmeti sulmoj valiun e Rumelis në Shkup. Pas këtyre fitoreve, Kara Mahmuti u përpoq dhe u tërhoq për në Kala në Shkodrës, kurse i vëllai organizoi rezistencën në veri të qytetit me ndihmën e malësorëve, nga ku pritej që vinte Pasha i Bosnjës. Por bosnjakët e mundën rezistencën shqiptare në 20 gusht të vitit 1787. Gjatë kësaj thyrjeje, Ahmet Bushati u kap me tra thi nga disa shkodranë, të cilat u vranë dhe ju kputën kokën. Ushtrinë Osmane që hynë në Shkodër në fund të gushtit të vitit 1787, Mehmet Pash Çaushollë, familje së cilës ishte dëbuar nga Shkodra për para 30 vitesh, nga jati Kara Mahmutit, ju bëri thirrje shkodranëve që ta tërzonin qytetin në paqe dhe të pranonin atë si Mutesarif. Për shkodranët, nuk ju dorëzuan ofertës së shkodranit Çaushollë. Në njëjtën kohë, Kara Mahmuti u mbyll në kështjellë me 250 deri në 900 besnik të tij. Çaushollë, që u bindë se Shkodra nuk dorëzohej në paqe, filloi ta bombardojë. Në të njëjtën kohë, ushtarët anti-Bushatli kryen shumë reprezaljet nëpër qytet. Meqense në ditët kur Kara Mahmuti ishte rrethuar dhe shteti Osman kishte hyrë në luftë kundër Rusisë, shumë nga rrethuesit e qytetit e detyruan të largohen nga rrethimi për në frontin ruso-austriak. Një ndër ata ishte edhe Ali Pash Tepelena, trupa toske të cilën marshuan drejt Danubit, ku ata ja dhanë një grusht të fortë ushtrisë austriake që po sulmonin
devletjen. Megjithëse zhvillimet e përgjithshme të perandorisë Osmane Karamanmuti e vazhdojnë qëndresën për 4 muaj, por status quo-ja u prish në 25 nëntor, kur mbështetësit e pashës nën Tahir Ag Yuken u rebeluan dhe organizuan një sulm të papritur guerril në prapavijet e ushtrisë Osmane. Karamanmuti rezervat ushqimore të cilët pombaronin e shfrytëzoi këtë revolt për të dalë nga kështjella e Ruzafatit dhe së bashku me rebelet Shkodran sulmoi ushtrinë e Mehmet Pasha Usholit, që ishin në shorientuar dhe trembur nga rebelimi Tahir Agës. Në luftimet që rrodhën, ushtrit rumeliase, shqiptare, bosnjake, u kthyen dhe si rjedhoi Mehmet Pasha Usholi u kapi gjallë dhe u kuput koka nga malësorët e Shkodrës, së cilët e çuan kokën e tij si trofe te Pasha Bushatli. Ato pakanije që kishin ardhur për të rrethuar Shkodrën u tërhoqën në kaos pas kësaj fitoreje. Karamanmuti arriti të vendosë paqe dhe miqësi me Kabudani Vezirin, vlodës Osmane dhe me Pashën e Bosnjës. Ishër miqtë e Pashës që tashmë ishin bindur në mirësinë dhe forcën e tij, shkuan aq larg sa që së bashku me popullin e Shkodrës i apelojnë portës së lartë që të falë Karamanmutin. Në njëjtën kohë, Karamanmuti lëshoi të gjithë të burgosurit që a i pati zën nga ushtria Mehmet Pasha Usholit, vezirit të Rumelis dhe të tjerë. Luft kundër intrigës austriake. Gjatkohës kur Karamanmuti ishte i rrethuar në Shkodër për andori Josifi i dytë Austrisë dhe Qaresha, Katerina e dytë e Rusisë arriti në konsensus me njëri tjetrin për të dëbuar popullsinë muslimane nga Europa. Si rjedhoi, Rusia filloi agresionin e saj kundër hanit tatar Shahin Giray dhe aneksoi Kremen muslimane. Në kohën e fillimit të agresionit kristian kundër Daral Islamit, vejusha gjermane Katerina II deklaroi dëshirën e saj për të rindërtuar Bizantin dhe të vendosë nimbin e saj Konstantin Pavlovicin si perëndor. Kundër kësaj kryqëzate, Osmanët u detyruan që në 15 gusht të vitit 1787 të shpallin luftë Rusisë. Pjekjet austriake për të kthyer pashajin Shkodran në dezertor, duke si kur po ndihmoheshin edhe nga armiqësia që Sultan Abdulhamidi i parë tregonte kundër tij. Nga kjo armiqësi dhe popullsia Shkodrane po e humbte besën e saj në pashën e tyre. Rebelime kundër tij u pa në shpuz kruje të tjerë, u bej lirë shqiptar deshën që ta rrezojnë atë me çdo kusht. Si rjedhoi nga Shkurti deri në mars të vitit 1788, Pasha filloi të bëhej paranoniak me belerë dhe agalarët e tij. Në 29 mars të vitit 1788, ai ekzekutoi edhe Tahir Ag Yuken, veteranin e rrethimit të Shkodrës, se ky i fundit përgatiti një komplot me Pashën e Bosnjës kundër tij. Rusët nuk patën sukses me Pashën, gjatë së cilës i pati masakruar ata në Greqi në vitit 1770, por me austriakët puna shkoi ndryshe. Perandori Josifi II kujtoi se mund të rekrutonte Pashën Arnaut në kampin e tij. Në 29 prill të vitit 1788, gazeta franceze Corriere de l'Europe raportonte sikur perandori Josifi II kishte marrë letër nga pashai, i cili shprehte gatishmërinë për të kthyer në dezertor. Austriakët caktuan edhe një person të quajtur De Bronjar, që të negocionte me Pashën nga prilli deri në qershor të vitit 1788. Në vizitën e tij finale në 15 qershor të vitit 1788, De Bronjari me tre shoqëruesit e tij patën disa biseda të nxehta me Pashën rebel. Ata u kërcënuan këtë të fundit që ta hapte Shkodrën për ushtrinë e tyre nën Filip Vukasovicit. Përndryshe, ata do të bombardonin qytetin. Por Pasha, i ofenduar nga kërcënimet austriake në 20 qershor të vitit 1788, pasi e porcolli delegacionin në fjalë në fshatin Murish e Shkodrës, ekzekutoi De Bronjarin dhe persona që shoqëronin. Vrasja që Karamanmuti u bëri të dërguarve të Austrisë u bësi shenjë hakmarrjeje, pasi edhe kundërshtarët bënin të njëjtën gjë me shqiptarët që ata zinin. Eliminimi që Karamanmuti u bëri të dërguarve austriak kishte lidhje edhe me veprimtarinë që ata i bënin Shqipërisë mbas shpine. Ata i kishin premtuar mbretit të Napolit Shqipërisë si shpërblim nëse ai do të kontribonte 30.000 ushtar kundër Osmanëve. Kurse Malazezve, a i kishtë premtuar se në 1774, nëse teritoret serbe do të mereshin nga Osmanët, zona e Zetës, së sipërme dhe të poshtme, kalate Podgoricës dhe Zhabljakut dhe i gjithë teritori bregut të lumit Buna, dhe të kalon të atyre. Kjo dyftërësia austriake dhe për më tepër syqeltërësia e Karamanmutit
bën që Jozefi i dytë të dështonte. Për më tepër, Pasha nuk i harroi kur parlamentime që koloneli austriak i pati dhënë atij në vitin 1784 me planet ogurzeze austriake kundër Shqipërisë. Për këtë arsye, Eduard Krisi thotë se me të drejtë kuptonte që mosbindja e Pashës ndaj sultanit nuk mund ta bënte atë kurrë tradhtar të kombit dhe fesë së tij. Pas eliminimit të austriakëve, autoriteti Pashës u rrit shumë në sytë e popullsisë së Shkodrës. Rebelim dhe martirizim. Mbarimi i luftës me austriakët dhe rusët nuk e qetësoi Karl Mahmutin, edhe sa ishte i falur nga porta e lartë me kusht që të mos kruente me luftra me pashallarët dhe belerët lokal, ai u detyruar që të ketë luftime të ndryshme në Mal të Zi dhe Shqipëri në vitet që rodhën. Luftrat e tij u përqendruan kundër terrorizmit malezez dhe banditërisë lokale. Rebelimet e Karl Mahmutit nuk ishin unike për shtetin Osman, në këtë kohë që në historinë e tij njihet si periudha e disintegrimit. Duke qenë se shteti nuk kishte fuqi të sponsorizonte ushtrinë e tij, u detyruar që të mbështete jashtë masën e forcën e Ajanove, lokal të cilët merrnin pjesë pothuajse vullnetarisht me luftëtarët Osman në luftrat osmane. Si shpërblim për kontributin e tyre, ata fitonin në shumë autoritet dhe pavarësi në Kopaqeje. Pasha Xhazi dhe Sistovës ndryshoi situatën e Ajanove musliman Ballkanas në mënyrë drastike. Ali Pasha Pelena, për shembull, në këtë periudhë kohe kontrollonte shumicën e Shqipërisë qendrore, Epirin jugor nga Elbasani deri në Gjirin e Korintit. Por pas viteve 1790, Perandoria Osmane kishte filluar të humbte autoritetin jo vetëm në Ballkan, por edhe në Anadol, Arabi, Egjipt, Siri dhe Irak, ku dolën në sken ajan të fuqishëm që injoruan pushtetin qendror Osman. Një fakt tjetër që çoi në disintegrim të perandorisë në këtë kohë ishte dhe reforma e Nizam Xhedidit, urdhrit të ri, zilet u Sultan Selim i III filloi me ushtrinë. Reformat që në fjale ngritën jeniqerët edhe ulemat kundër sultanit. Ata i pan këto reforma si anti-islamike dhe pan Selimin e tret si ka ur sultan. Kundër këtyre reformave u revoltuan edhe shumë shqiptarë, të cilët arritin kulmin e tyre në vitit 1830, me kure ngritin e Mustabu Shatit në Shqipëri dhe Kapudan Hussein Gradashevicit në Bosnjë. Pasoj e mbarimit të luftës austro-ruse kundër Osmanëve, ishte zhytja Ballkanit në ngatresa dhe kaos social. Shfaqje e bandave të Xhelalive dhe të Kërxhallive, që u krijuan nga veteranët e luftës në fjalë, çuan edhe Pashën e Shkodrës që të ndërhyj ushtarakisht për të vënë rregull në sandxhakun që drejtonte. Kështu që ai nënshkroi shumë pashallar, beler dhe rebel të Shqipërisë qendrore. Zonat e Shkupit, Dukagjinit, Prizrenit, Prishtinës, Ohrit u vënë në sundimin e tij, por fushatet e Karl Mahmutit krijuan shqetësim në Stamboll. Vet antar të familjes së tij, si vëlla Ibrahim Bushati i Shkupit dhe i nipi Mehmet Pasha i Elbasanit, refuzuan këtë sjellje të Pashës dhe kërkuan ndërhyrjen e Stambollit. Si rjedhoi porta e lartë e hoqi Pasha Shkodra nga posti i tij dhe zëvendësoi me të vëllan Ibrahim Pash Bushatin. Ebu Bekir, Pasha i Beogradit, që ishte edhe bejleri i Rumelis, në këtë kohë u ngarkua me detyrë të re të zbatoj urdhrin për shkarkime të Pashës nga posti. Në këtë fushat, Ebu Bekiri u ndihmua nga Ali Pasha të Pelena, Ibrahim Pasha Vlora i Beratit, Xhafer Pasha i Shkupit, Mustafa Pasha i Krujës, Mehmet Pasha i Elbasanit, e të tjerë. Edhe kësaj radhe, Karl Mahmuti, sulmuesit fillimisht i luftoi e i gjashtë Shkodrës. Më pas ai u mbyll në kështjellën e Zofatit me 500 besnik të tij. Trupat osmane u rrethuan Shkodrën në 20 gusht të vitit 1793. Në këtë periudhë, Ali Pasha të Pelena, që kishte ambicien e tij për ekspansion në Shqipëri, dhe që në vitet 1792 ishte pasha dhe besnik i portës së lartë në Shqipëri, dha kontributin më të madh kundër Pashës Shkodran. Mbi të tij ai kishte arritur që të shtypte çdo kryengritje në jug të Shqipërisë dhe Maqedoni, e për këtë babi Aliu edhe e kishte shpërblyer me postin e Mirmaratit dhe të birit Muhtar Pashës, i dha Ohrit në vitin 1794 që më pari përkiste Ibrahim Bushatit. Kështu që në vitin 1793, duke u dhehequr një ushtri të madhe shqiptare të përbërë nga myslimane të krishterë, e mërshoj në Toskëri kundër Korçës dhe Ohrit, që më pari ishin në juridikcionin e Karl Mahmutit. Duke patur qëllim që të heqë kërcënimet e Karl Mahmutit nga Toskëria,
E bëri pushtimet në fjalë me një shpëtsirë ufeja. Për këtë punë, sultani edhe shpërbleu me titullin Aslan Luan. Me gjitha të, Pasha Shkodrani qëndroi rrethimit të pa Osman për 3 muaj. Në 30 nëntor të vitit 1793, kur rrethuesit ishin të lodhur nga shirat dhe i ftohti i Shkodrës, në bashkëpunim me popullinë e Shkodrës, ai sulmoi rrethuesit dhe i detyroi ata të marrin arratin drejt Elbasanit. Pasha i Shkodrës, që nuk donte të vazhdonte konfliktin me portën e lartë, ju shkroi atyre në fillim të vitit 1794 mbi fitoren e tij dhe kërkoi faljen dhe mirëkuptimin e Stambollit për këtë luftë. Në letrën drejtuar padishahut, ai u siguronte këtë për bisnekërinë e tij dhe në të njëjtën kohë denonconte konspiracionin që pashallarët shqiptarë kishin ngritur kundër tij për të justifikuar agresionin e tyre. Porta ju përgjigj kërkesës së pashës rebel, duke i kërkuar ti që këtë çështje ta shpjegonte. Një nga parakushtet që divani Osmani dha falje së pashës, ishte që ai të garantonte që nuk do të sulmonte pashallarët e tjerë në të ardhmen, ju kthente belerëve dhe pashallarëve prona që ai u kishte marrë me dhunë dhe të bëjë mbështetës i zbatimit Nizam i Xheditit në pashallëk. Karamamuti ju përgjigje ofertës së portës së lartë një vit më vonë, 10 mars e vitit 1795, i morë postet dhe tituj zyrtarisht në Shkodër. Pashallarët e Gjakovës, Prishtinës, Krujës, unë në vartësin e ti gjithashtu. Miqëse premtimeve, Karamamuti sulmoj sërish në vitin 1795 në Prizren të Kosovës, ta i rëpash rëtularin, që kishte hequr nga pushtetin nipin e ti Mehmet Pashën. Duke hyrë në Prizren, në krye të shumë trupave shkodrane dhe nga Shqipëria qendrore në shtator të vitit 1795, ai kreu një betejë të përgjithshme në qytet, ku asgjësoi rezidencën kosovare dhe instaloi nipin si Mutesarif. Fitoria e tij ishte kaq impresive, saqë peshkopi katolik i Prizrenit Mazreku donte të krahasonte atë me Makabeusin biblik apo me Skënderbeun. Peshkopi në fjalë vinte në dukje se Karamamuti kishte grabitur shumë serb dhe vajsonte atë për përdorues të politikës për çaj sfundon në Kosovë kundër pashallarëve dhe belerëve lokal. Karamamuti, që kishte planifikuar t'i binte malit së zi, vendosi që të shkoj përpara me planet e tij në ver të vitit 1796. Përpara fillimit të luftës, ai parandaloi Vladikën Pjetër një gosh që të rinte jashtë konfliktit, por Vladika si shërbëtor i bindur rus veproi ndryshe. Mobilizoi fiset maledzeze kundër pashës së tyre shqiptar, tjera që i bëi të gjithë të krishterëve kundër pashës shqiptar, u përkrah edhe nga fiset katolike shqiptare të malësisë së Shkodrës, Kuçit, Biprit dhe Palabardhit. Venediku, Rusia dhe Austria që e kishin halë në sy Karamamutit, ndërhyjnë haptazi në konflikt duke nxitur dhe armatosur fiset malësore të rajave katolik dhe ortodoks kundër pashës së tyre shqiptar. Me mbështetjen franceze, Karamamuti sulmoi malin e zi në Korik të vitit 1796. Trupet shqiptare që numëronin 20.000 ushtar sulmuan malin e zi në mënyrën e njohur shqiptare duke ndarë në 3 divizione. Megjithatë, sulmi i parë i shqiptarëve nuk dha rezultate të pritura dhe ata nuk mundën që të hynë në Cetinjen që në vitin 1785. Në sulmin e dytë, ushtrit shqiptare arritën në brigjet e lumit Morava në 8 shtator të vitit 1796 dhe u ballafaquan me malezezët që rrinin në anën tjetër të lumit. Edhe pse u munduan që t'i ndjekin malezezët, ata nuk patën sukses. Lufta e trupave shqiptare kundër malezezëve vazhdoi deri në 22 shtator të vitit 1796, ku luftimet kaluan në Piper. Të ndarë në 4 kolona, ata sulmuan malezezët të shoqëruar me thirrjet e zakonshme të shqiptarëve. Por malezezët që e njihnin më mirë fushbetejen e tyre arrisën që të mashtrojnë shqiptarët duke i futur në kurth, sepse bën sikur po largoheshin nga betejë. Pasi rrethuan, ata i goditën shqiptarët për rreth 4 orë në një betejë që vazhdoi për jetë aftëkje. Kontingjenti i vogël i Karamamutit që e kuptoi kurthin ku kishin rënë u tërhoq në fshatin e Piperit. Aty ata arritën përforcime nga Ibrahim Pash Bushati, por ai nuk erdhi në kohë. Vetëm pak kushtar të pashës arritën që të thyenin rrethimin Malazez. Karamamuti së bashku me komandantën e tij më të virtytshëm u tërhoq në një kishë në lagjen e Palabardhëve. Aty të rrethuar, luftuan deri në vdekje. Karamamuti ishte një nga të rënët e shumë shqiptarë në këtë fund shtatorit të vitit 1796, por përpara se të binte poshtë, ai mori jetën 32 malezezëve. Vladika Pjetër i parë i Gosh
duke trajtoj pashën sish a i e pati trajtuar në vitin 1785, por a i ja këvudi kokën pashës Shkodran dhe ja mori skalpin me vete. A ishte dhurata me mirë që mund t'i tregon të fisit të ti, për t'i përgjarë sa do pak shenjtit ortodox Ivan Gronzit të Rusis, Radika Petrovic, vendosë që kokën e Kara Mahmutit në manastirin e Cetinjës, Sir Garden Wilkeston, që vizitoi Cetinjën 50 vite më vonë, e pa kafkën e pashës të ngullur në murin e kalasë të turshve. Trupi bajet i ti u varros në fshatin Krushk pranë Podgorizës. Skalpi pashës ruajt nga malezezet, muzeun e Cetinjës, deri në fillim të luftës së parë botërore. Së bashku me Kara Mahmutin, vdiqen edhe 4 oficer francezë. Dëgjues, ky ishte një artikull i revistës shkencore kulturore Univers, numër 4, i vitit 2003.